në mandatin ton ma shumë se 2 vite gjatë qeverisjes kemi pasur kriza të një pas njëshme e aqë shumë situatat jashtëzakonshme. Dhe as vetëm 2 vite nuk i kishim në kushte normale. E me gjithë këtë, rezultatet janë të jashtëzakonshme. Tani imagjinoni se çfarë mund bëjmë me 4 vite pa kriza, me stabilitet, me planifikim dhe fokus të plot në zhvillim. E kemi të kaluar suksesshëm pandeminë, e kemi të kaluar suksesshëm krizën energjetike, e kemi të kaluar suksesshëm edhe krizën e inflacionit, e kemi të kaluar suksesshëm edhe sulmet e agresionet terroriste të Serbisë. Prandaj me datën 28 dhjetor, pas nesër, një javë, dilni i madh i vogël, gra e burra, dje me vajza, pleqe plaka, prej moshës 18 vjeç, ai që i bën me 28 dhjetor, e deri me maj moshuari që e keni këtu, 98-aj, 116 vjeç, votojeni vetëvendosjen. Për herë të parë në Kosovë, i kemi 2000 punësuar nga Azia e largët, Bangladeshi, Filipinet edhe Pakistani. Merreni me mend, kanë fabrika, inxhinier nga Turqia e nga Kina, saldues nga Bangladeshi, sepse nuk ka mjaftueshëm fuqi punëtore për rritjen e bizneseve tona, qarkullimi i të cilave është ngritur prej 12.5 miliard në vitin e parë para pandemik 2019 në 25 miliard si vjet. Dyvishim i rritjes së qarkullimit të bizneseve në vendin tonë. Për të vazhdu me këtë rritje, 1 miliard euro do t'i ndajmë për prodhuesit.